Të gjithë komisionerët, vëzhguesit dhe institucionet të zbatojnë me korrektes dhe rigorozitet ligjin zgjedhor dhe të dëshmojnë zero tolerancë ndaj shkelësve të tij. Thirrja vjen nga kryeministri Sali Berisha gjatë mbledhjes së radhës së Këshillit të Ministrave, ku kryefjala ishte mbarvajtja e procesit zgjedhor të 8 majit. Të gjithë antarëve të infrastrukturës zgjedhore, të gjitha institucioneve, të japin kontributin e tyre madhor duke respektuar me rigorozitetin më të madh ligjin zgjedhor dhe ligjit e vendit. Zgjedhjet janë provë fuqishme, provë ndër më jetiket e funksionimit të shtetit ligjor. Zoti Berisha u ndal dhe në projektin e ndërtimit të autostradës Tiranë-Elbasan, ndërsa e kërkoi kryesocialistit Edi Rama të shkrijë atë që kryeministri e quajti grupin antitunel. Ftoj kryetarin e opozitës, zoti Rama, si një akt përgjegjësie të lartë, të njoftoj shkrijen e grupit antitunel, si një dëshmi e realizimit që krimi atij grupi në parlament, bllokimi i parlamentit, përpjekja të mërësisht për qëllime politike për të blokuar projektin e tunelit, gjykoj se ishte një akt i gabuar. Sa i përket zgjedhjeve vendore, kryeministri Berisha solli në vëmendje dhe disa ankesa ndosë sporadike sipas tij për përdorimin jo të ligjshëm të burimeve njerëzore.